Në emër të gjithë deputetëve të qarkut, dua t'ju falenderoj jo vetëm për ardhjen, por edhe për mbështetjen që i keni dhënë në këto 3 vite qeverisje. Zonës tonë, që mund të them me bindje, ka qenë tamam si e emisioni Marin Memës, një zonë e harruar, e lënë mbasdore në këto 25 vjetë, si në infrastrukturë, në shkolla, shëndetësi. Dhe për këtë ju jemi mirënjohës që, pamërsisht se bashkine Skëraparit e ka një parti aleate jona. Ne kemi qenë kontribus mbështetës të kryetarit bashkisë dhe ju si qeveri keni dhënë goxha investime si për qendrën e qytetit në rregullimin e disa shkollave, në infrastrukturë, keni dhënë 4 lote të rrugës Berat Skrapar dhe të kësaj ure të mrekullueshme këtu që do të lidhi punazën e qytetit që mos hynë makinat e rënda dhe të vazhdoj logjika e kësaj qeverie për të rritur turizmin malor, për të dhënë vlerë malit të morit, për të dhënë vlerë këtyre kanioneve. Dhe për fat, është edhe TAPI, është një kompani ndërkombëtare që është për të falenderuar që Abasaliu e bekoi këtë vend dhe na e kaloi të gjithë na e kaloi të gjithë, si thush, tubacionin në këtë zonë ku ka është rritur punësimi, ka marrë vlerë toka dhe shumë investime tjera në ure dhe në rrugën e Potomit dhe të Backës. Unë nuk dua të zgjatem, dua që të t'ja jap fjalën kryetarit bashkisë, zotit Spahiu, për të thënë dhe i 2 fjalë për këtë mbështetje të madhe që i ka dhënë qeveria kësaj zone të mrekullueshme. Faleminderit gjithëve. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar zoti kryeministër, mirë se erdhët në Skrapar. Ju falenderojmë që merrni sot pjesë në këtë bashkëvizitim me fermierët e fshatit Monushtiri dhe të Skraparit për të diskutuar për disa probleme që ka sektori i bujqësisë, por edhe për të folur për strategjinë dhe vizionin për bujqësinë të qeverisë. Bashkia Skraparit e ka ndier rolin dhe mbështetjen që ka dhënë qeveria në Skrapar me shumë projekte të financuara nga ana juaj, si projekti i Unazës së qytetit, projekti i Sheshit, një projekt tjetër për mbjellje pishash rreth në rrethinat e qytetit, një projekt tjetër për ujitjen, kështu që me një sër projektesh i pakti ka qenë mjaft pozitiv dhe kjo ka bërë që mirëqenia të rritet në niveli i mirëqenies të rritet në Skrapar, papunësia të zbutet. Kjo tregon që edhe disa shifra konkrete që shtëpit në Skrapar sot janë lirohen me qera nga 200 dhe 300 mijë lekë dhe nuk i gjenë. Kjo do thotë që efekti është mjaft pozitiv. Po kratë kësaj, në Skrapar ka edhe efekte tjera, sepse kanë qenë edhe projekte tjera prezent, si projekti Asad, projekti Giz, që është për së fundi, por edhe projekti TAP, i cili ka një kontribut edhe për sa përket pajisjes fermerëve me certifikata, ku mbi 320 fermerë ka marrë certifikatat nga projekti TAP. Njëkohësisht, mbështetja e qeverisë ka qenë në sektorin e bujqësisë për arsye se është mbështetur me subvencione, bujqësia, sidomos blegtoria, në 580 aplikant kanë aplikuar, kanë përfituar rreth 120 milion lekë të reja, kanë ngelur pa përfituar rreth 118 aplikant, 25 milion lekë të reja këto kanë ngelur. Unë do dëshiroja që edhe ju të ndikonit që edhe kjo shifër të bëhet e mundur të likuidohen ta fermierët që kanë aplikuar, por njëkohësisht të bëhet e mundur edhe të subvencionohet edhe bleda, se edhe bleda është një aktivitet mjaft me vlerë për bleda, për Skraparin. Skrapari ka një blegtori mjaft të zhvilluar, ka rreth 89.000 krer, këto të imta, 3.700 gjithë, nga këto 29.000 janë dele dhe 38.000 janë dhi. Pra, lindën e nevojshme që edhe politikat e qeverisë në të ardhmen të orientohen që në Skrapar të ngrihet ndoshta ndonjë fabrik qumshi, ndoshta ndonjë bazë grumbullimi, ndash për prodhimet bujqësore elektorale, me qëllim që këto të garantohet shitja e tyre, këto të mos tregtarët ose fermerët mos tjenë të rrezikuar nga shitja e tyre. Natyrisht, ne si bashki i kemi kushtuar rëndësi edhe pajisjes me aktin e marrjes tokës në përdorim, sidomos të atyre fermerëve që kanë qenë në ndërmarrjen bujqësore, janë paraqitur në bashki 93 aplikant, nga këto 65 ka plotësuar dokumentat në bazë ligjit dhe kanë marrë aktin e marrjes në pronësi, por kanë ngelur rreth 28 fermer, të cilët gabimisht ndoshta toka i ka kaluar me vendim qeverie të vitit 2014 Ministrisë Bujqësisë. Ne jemi në konciada me ta që ta rikthejmë të tokë me qëllim ta 28 fermer të marrin edhe këta aktin e marrjes në pronësi. Bashkia i ka
kushtuajnë rëndësia e sistemit të vaditjes. Sot në teritorin e bashkisë Skraparit janë rreth 17 rezervuar, në cilët 15 janë në punë, janë aktualisht janë 60 kilometra katror, 60 kilometra rezervuar të dëmtuar, kanale ujitës të dëmtuar. Bashkia këtë vit me punë e saj ka bërë që 21 kanale të ri futen në punë dhe të përmirësohet rreth 450 hektar ujitje. Por në përmjet projektit që kemi marrë investimi që kemi marrë na qeveria, mendojmë që të përmirësohemi edhe 200 hektar. Ngjelet në të ardhmen që pjesën tjetër ne të punojmë për të bërë që e gjithë sipërfaqja e ujitshme të kalojnë në ujë. Natyrisht unë do dëshiroja që edhe gjërat tjera të kishim, por edhe mundësitë ne i kuptojmë edhe krizën në cilën ndodhet qeveria, por jemi të kënaqur. Mendojmë që e në të ardhmen mbështetja juaj nuk do na mungojë. Ju faleminderit. Mirë se u gjeta dhe shumë faleminderit për pranin tuaj këtu në këtë zonë që ka filluar të marrë frym pas një periudhe të gjatë braktisje dhe sigurisht pas shumë e shumë mundimesh cilat vazhdojnë nga ana e njerëzve, por në kushtet e mungesës plot të shpresës se edhe kjo zonë mund të transformohej ashtu siç ka filluar të transformohet në një zonë që unë jam i bindur nuk do të jetë largët dita kur do të jetohet jo vetëm me blegtorin, aty ku janë territoret e përshtatshme dhe më të thella, por edhe me turizmin. Kjo është një zonë që ka një potencial të madh turistik, i cili është shfrytzuar në vite në mënyrë shumë primitive, vetëm fal stërmundimit të disa njerëzve të apasionuar mbas turizmit dhe për shkak të pasionit tyre për kanotazh, ndërkohë që kanionet janë ndër më të bukurat, ndër më atraktivet dhe pa dyshim janë një bazë absolutisht fantastike për zhvillimin e turizmit në këtë zonë. Por që të zhvillohet turizmi është e pamundur nëse nuk ke qytete që kanë një dritë Europë, që kanë një sens të bashkëtesës komunitare me hapësira publike të mirëmbajtura, cilat rezatojnë kulturë urbane, cilat rezatojnë respekt për traditën, të cilat rezatojnë atë që është energjia e domosdoshme pozitive për të tërhequr turist. Dhe prandaj ne jemi përkushtuar transformimit të qendrës së kësaj bashkie të re, e cila fal reformës territoriale sot mund ta projektojë të ardhmen përmes një zhvillimi të qëndrueshëm urban, rural, ekonomik dhe social, pasi nuk është më një bashki e kufizuar brenda vetvetes dhe e ndar nga pjesa rurale, e ndar nga pjesa ku janë resurset fantastike turistike, por është një bashki që tani më i ka të integruara nga vipamja e administrimit të gjitha këto resurse. Dhe ju jeni dëshmitar të transformimit madh që po ndodh në bashki, duke filluar nga qendra. Pra nga, le të themi, jo thjesht sheshi, por nga qendra, nga Çorovoda, nga qyteti kryesor i bashkisë së re të Skraparit. Ku e tha kryetari, rritja e çmimit të apartamenteve, njësoj si në Poliçan, ne ishim Poliçan pak më parë, se mund të thuhet dhe patjetër ka një impakt në këtë fakt edhe tapi, por flasim për vlerën e pasurisë spatundshme të atyre që zotrojnë një apartament apo një shtëpi
në qytet, e cila është rritur. Sot, e njëta gjë është në Poriçan, e njëta gjë është në Berat, ku po vazhdon transformimi dhe po shtrihet projekti i rinjës urbane tani më në të gjithë boshtin e qytetit, dhe ku shifrat e turizmit të vit janë shumë breslënse. Mjafton të shikosh diferencën e atyre që kanë vizituar Kalan e Beratit. Nga vjet në si vjet, pa llogaritur par vjet e para 4 vjetësh, për të kuptuar që ky program kombëtar i rinjës urbane po impakton ekonominë. Po impakton ekonominë duke i dhënë një mundësi të re atyre që kanë një biznes vogël dhe atyre që janë të punësuar apo të vetë punësuar apo që vetë punësohen duke zhvilluar një aktivitet. Dhe faktikisht mos harrojmë dhe një gjë tjetër, që koha në cilën janë zhvilluar këto investime dhe këto projekte është shumë e shkurtër, në krahasuar me 20 e kusur vite braktisje totale që kur vihet tek sheshi i Çorovodës nuk dije se ku të ndalojë makinën, se mund të përplasesh me makinën e tjetrit, dhe ku ajo që sot po transformohet në qendrën e gravitetit social të qytetit ishte një rrëmuj makinash, tezgash, si një pazar mesjetar oriental. Pa llogaritur pastaj akset kryesore që lidheshin me këtë qendër, që sot janë në transformim, që ishin rrugë me gropa, ku vetëm makinat kishin drejt, qytetarët duhet rrueshin, sepse vetëm mund të përplaseshin me makina. Sot ishim Berat dhe pam zhvillimin e vërtetshëm të projektit. Unë vetë nuk kisha qenë ndonjëherë, me thënë drejtën, në pjesën pranë stadiumit, që është faktikisht fundi i një aksi të ngjashëm, edhe pse më të vogël, me aksin e bulevarit Tiranës. Dhe të thuash Kandahar është pak, sepse asë në qëndrët anë Kandaharit nuk mund t'imaginohet ajo rrugë kryesore, ajo aks kryesor, ajo bosht kryesor i një qyteti që është i regjistruar si pjesë e trashëgimisë kulturore botërore dhe mbrohet nga bota, që ishte e kthyer komplet si tereni këtu, me gropa e me kodrina në mes të rrugës, por pa barë, me një asfalt, shtresa të rrjebur asfalti, gur e balt, pasi hera e fundit që ishte vënë dorë në atë aks, i takon viteve 70. Dhe ja ku është këtu kryetari bashkisë, ish kryetari bashkisë, më falni, Berati, prefekti Qarkut, Fadina Sufi, që dëshmon qartësisht këtë që po them, që nga vitet 70. Dhe pa folur pastaj për gjithë lagjen që jeton mbas stadiumit, që për të lidhur me qytetin duhet të kalonte nga dy shtigje qorre komplet pasigurta, pa diskutim fare të pandriçuar natën, në kushte mizerabë. Një mizerabilitet i tillë është i pa imagjinueshëm për një vend që ka 25 vjet që jeton në kushtet e lirisë. Se s'po flasim për më para, pasi taksiratet dhe qytetet ishin të tjera, po nuk ishin këto. Dhe është e pa imagjinueshme se si ka njerëz dhe janë ata që kanë qenë 25 vjet në politikë dhe kanë pasur mundësi t'i bëjnë gjithë këto gjëra, edhe të gjitha gjërat e tjera që pretendojnë sot që janë përgjegjësi e jona, dhe i kundërvijen këtij programi që i jep mundësinë fëmijëve të skraparit që të ndjehen pjesë e një realiteti ku ka qytet, sepse Çorovoda është një qytet i vogël që është i pozicionuar
aq bukur në raport me gjithë natyrën referendu, po vetëm qytet nuk mund të quaj. Ashtu si që ka të ndisur. Një konvikt. Një konvikt i degraduar ku njerëzit flinin dhe dilin nga konvikti për të gjetur buk për të jetuar. Po që të kishin mundësi të dilin dhe të ndjeheshin familje së bashku me fëmijët, me nipërit dhe me mbesat, në një mjedis që rrezaton të qenit pjesë e Europës, kjo as nuk mund të imagjinoj. Dhe këtu nuk është çështja se kryetari i bashkisë po bën një projekt që po heq Baltën, po mbush gropat, edhe po shtron me gur një rrugë që deri dje ishte një katastrofë për të dhënë mundësinë që njerëzit të mund të ecin lirisht, të komunikojnë lirisht, të ndjehen lirisht pjesë e një familje që është komuniteti. Nuk është vetëm kjo, por është dhe çfarë sjell mbrapa kjo si ekonomi. Se unë kam parë qytete të bukura që mund të jenë në vështirësi ekonomike, por nuk kam parë në një qytet shëmtuar që të ketë në një betejë tjetër përveç mbijetesës. Sepse nuk mund të ketë, nuk ekziston. Beteja për zhvillim. Beteja për zhvillim dhe beteja për progres e çdo shoqërie, e çdo komuniteti në çdo fazë ka qenë e lidhur me rritjen e cilësisë së qytetit ku jeton ose të qendrës së çdo komuniteti, qoftë në fshatin më të largët. Nuk ekziston dot për ndryshe komunitet. Dhe ja ku jemi sot falë kësaj reforme në një proces që do t'jetë shumë i shpejtë, sepse do mbaroj në pak kohë, do të mbaroj çorë vota, se aq është. Do t'jetë komplet e gjitha si që është sot pjesa që po rekonstruktohet. Dhe sigurisht që ky proces do shtrihet në njësitë administrative. Do ndërtohet në çdo njësi administrative hapësira që i thot njerëzve që jetojnë në një njësi apo në një njësi tjetër që janë komunitet. Kjo është një domosdoshmëri psikologjike për të pasur jetë sociale dhe për të pasur marrëdhënie sociale, jo për të jetuar të gjithë sikur jemi secili për veten e Zotit për të gjithë dhe futemi në konvikt secili në atë dhomën e vet dhe dalim nga konvikti o burra të kapim bukën e gojës. Kjo është ajo që ka ndodhur në këtë degradim. Dhe për të ardhur pastaj tek pjesa tjetër. Tek pjesa që do t'i japi një shtys të jashtëzakonshme kësaj zone. Sepse që tani ka filluar efekti zinxhir nga Berati që po transformohet duke thithur gjithmonë më shumë vizitorë dhe turist këtu në Skrapar. Por na duhet dhe efekti zinxhir nga Korça këtu në Skrapar. Sepse ju e dini më mirë se unë që rruga lidhse e Skraparit me Korçën është plotësisht e mundur dhe bën që për një orë ju të shkonin në Korçë dhe ata që janë në Korçë vinë këtu. Po sigurisht që nëse ne sot në Korçë kemi një impakt maramëndës nga pamja e zhvillimit ekonomik të ekonomisë vogël qytetit. Për shkak të vizitorëve të panumër që shkojnë në Korçë, sot është e pamundur të nisësh për Korçë dhe të gjesh hotel. Nuk e gjen dot. Duhet ta prenotosh shumë kohë përpara. Dhe ndërkohë po rritet numri i atyre që po investojnë në përshpit e vjetra për të transformuar në hotele butika apo në përbujtina në mënyrë që të përballojnë fluksin dhe të përfitojnë nga ky fluks ekonomikisht. Njerëz që deri dje nuk e shisnin dot shtëpinë sepse blende njëri, sot e kanë pasuri, mund ta shesin ose mund ta rindërtojnë duke e kthyer në një hotel apo një bujtin. Po çfarë do ndodhi? Nëse ne i bashkojmë atyre që vinë në Korçë, jo vetëm nga brenda,
vendit, po dhe nga jashtë vendit, po shtohet numri i turistëve që vinë jo vetëm nga Greqia, por dhe nga vende të tjera rajon për të qëndruar në Korçë, kanionet, atëherë paketa zgjerohet dhe ditët shtohen të planifikimit. Dhe atëherë ata që nisen nuk vinë vetëm për një ditë, dy ditë në Korçë, po shtojnë dhe ditën tjetër për të ardhur këtu. Dhe unë u gëzova shumë kur më tha kryetari i bashkisë që plani është që aty ku sot është një çmenduri e vërtet me një treg totalisht të paimagjinueshëm nga pamja e standardeve, do ndërtohet një hotel. Është një gjë fantastike. Është një gjë dhe nuk janë budallëj ata që investojnë paratë e tyre për sipërmarrje. Nuk është budalla ai që vjen edhe thot po ndërtoj një hotel këtu në mes të Çorovodës, që të ndërtoj një hotel që pastaj mos ket asnjëri brenda. Do ta bëj ai që i ka paratë, dashur, dhe do ta bëj eksaktësisht sepse ai e di shumë mirë që do investoj paratë dhe do ta ket hotelin plot. Po pse do e ket hotelin plot? Do ket hotelin plot sepse po transformohet zona dhe këtu do të ket çdo vit më shumë vizitorë dhe turistë. Dhe të jeni të sigurt që shumë shpejt do të vi dita kur edhe shumë të tjerë do të mendojnë për të krijuar kushte që të japin dhoma. Të japin që dhoma t'i vënë dispozicion të turistëve që vinë për qëndruar një natë, për të ngërë mëngjes dhe për të vazhduar pastaj me kanionet apo për të ikur diku tjetër. Dhe e treta e punës është se si lidhet e gjitha kjo me bujqësinë. Si lidhet e gjitha kjo me blegtorinë? Sepse do të jetë vlerë të shtuar nëse ky zhvillim në këtë rrugë zhvillimi urban integrohet dhe siç është plani, jo vetëm i kryetarit të bashkisë, por i çdo kryetari bashkie. Përveç kryetarit të bashkisë Shkodrës që unë nuk arrita kuptoj. Nuk arrita asaj nuk ja kuptoj të planin, po ky është problemi me siguri. Që çfarë prodhohet këtu? Ti shërbej zhvillimit të turizmit këtu. Pra nëse njerëzit që vinë nga larkë, si ku do në botë, vinë jo vetëm për të shijuar natyrën, jo vetëm për të shijuar atraksionet e ndryshme turistike, por edhe për të shijuar ushimin e freskët të zonës, atëre kjo bën një ndërlidhje dhe krijon një treg tjetër për ata cilët prodhojnë qumësht, për ata cilët prodhojnë djath, për ata cilët prodhojnë gjalp, e kështu me radhë. Në ndërkohë që ne duhet bashkëtojmë midis këtij vizioni dhe nga ana tjetër problemeve që është e paimagjinueshme që ti keti vend në vitin 2016. Kanalet e ujit. Kanalet kulluse, të cilat për 20 e kusur vite, e dini ju, u mbushën me plera, u mbushën me lum, u mbushën dhe nuk u pastruan kur. Dhe shumë njerëz që duan të punojnë tokën e tyre nuk e punonin dot se s'kan ujë. Nuk kanë ujë. Sigurisht shteti nuk i bën dot të gjitha. Urdha. Më lërë të mbaroj. Kështu që uji është një domosdoshmëri jetike pa cilën nuk fillon dot biseda. Pastaj vazhdon biseda sa shtrenjtë është. Është shtrenjtë patjetër nëse punon tek pull. Po të punosh tek pull është shumë shtrenjtë. Nuk del. Dhe prandaj bota që i kanë kaluar gjitha këto përpara nesh, nuk punojnë më tek pull. Nuk e gjen dot më në Europë, po dhe këtu në rajonin ton, në Ballkan, është shumë e vështirë ta gjesh një fermer që punon tek pull. Që rrin me ato 2 dynymë, 3 dynymë, 5 dynymë ta sa ka të vetat dhe gjithçka përpiqet ta bëj vetë. Se bën dot. Del shumë shtrenjtë, ke shumë drejt. Se duhet ta marrësh traktorin vet, duhet i marrësh farat vet, duhet i marrësh kimikatet vet. Po e di që vet i merr, prandaj. Po të tregoj se pse të del shtrenjtë.
jo vetëm ty, po të gjitha tyre që vazhdojnë, mendojnë se tek pull mund të përballojnë këtë punë. Nuk përballohet. Se përballon askush tek pull. Dhe në fund fare, mbasi bën prodhimin, çfarë prodhon ti? Në tokën tënde. Plot, për shumë më thuj një gjë. Qa dua unë? Unë s'dua asgjë sepse më kam ikpritur Nesimi, jam për momentin nuk kam uri. Ti çfarë prodhon? Rush. Atëherë në fund fare, kur prodhon rushin, duhet ta marrësh rushin tënd të dalësh në rrugë. Se po, patjetër. Patjetër. Mos më ndërprit se po këtë unë e di shumë mirë nga fillimi në fund sepse nuk ka nevojë të di eksperiencën tënde personale, di se si shkon via e torturës për çdo njeri që rrit tek pull në fshat. Është njësoj. Dhe nuk ta zgjidh dot ty këtë problem jo shteti shqiptar, po as shteti gjerman po të ishte këtu. Dhe ta shpjegoj unë pse. Dhe në fund fare merr rushin tënd edhe del në rrugë. Edhe pret që të vi makina të ndaloj që thot dua rushin tënd. Por herë ndalon, herë s'ndalon. Dhe në fund fare po ndodhi që ta marrin rushin ty, ti thjesht dhe vetëm bjeton, nuk vë dot asgjë më njan. Atëre. Çfarë është ajo që ne po përpiqemi dhe do vazhdojmë përpiqemi të bëjmë? E para punës, ne kemi krijuar një hartë të rajonalizimit të prodhimit bujqësor. Pse e kemi krijuar? Jo për të imponuar ty që ti mos mbjellësh rrush nëse do rrush. Po për të thënë ty dhe për të thënë të gjithëve, në këtë zonë ne mbështesim 1-2-3 kultura. Tjerët janë të lirë, dikush mund të dhe reshiko, unë të 3-2 në të mija, duhet mbjellë banane. Këshu më shtekur mua, do mbjellë banane. Mbjellë, po mos prit nga shteti, asgjë. Shteti ka përbërsh, sepse jemi vënd, jemi në liri këtu, nuk jemi në kooperativat e dikushme që ty së të linde njëri të mendoje për rushin tëndë, sepse do mendoje për rushin e kooperativës. Mbjellë, por, shteti thotë, ja harta e prodhimit bujqësor në gjithë Shqipërinë, ja çfarë duhet mbjell këtu, ja çfarë duhet mbjell këtu, që ne mbështesim. Se duan njerëzit të mbjellin moll në Divjak, mund ta bëjnë. Por qeveria nuk mbështet mbjelljen e mollëve në Divjak. Qeveria mbështet perimet. Në Korçë mbështet mollët, këtu mbështet. Dhe ndërkohë, çfarë duhet bështis, mendoj unë? Dhe çfarë duam të bëjmë ne? Ajo që tha Nesimi është një nga pikat. Pse ne mbështesim fuqimisht rrjetin e pikave të grumbullimit? Ne na thon, i merrni paratë e buxhetit dhe mbështesni të mdhenjt, nuk mbështesni të vegjlit. Në fakt, ne i mbështesim të mdhenjt për mbështetur të vegjlit. Si? Sepse nëse ka i pikë grumbullimi, pika e grumbullimit është aja për t'i thënë të vegjlëve, nuk keni nevojë të dilni rrugë. Ju duhet mbillni këtë farë, të prodhoni këtë domate, ose të prodhoni këtë rush, dhe këto i marun. Me para, të garantuara që kur nisësh, për ty nuk është më problemi ku ta shesë, për ty është problemi vetëm ta prodhosh, se ta merë ai. Dhe kjo është ajo që ndodh, aty ku ngrihen pikat e grumbullimit. Dhe për këtë ne duam të ngrem, duhet të mbështesim kudo komunitetin që të ndërtoj pika e grumbullimit. Tani, nëse sot, prej 25 vitesh është thënë që problemi është që toka është e fragmentuar. Unë po ju them nuk është ky problemi. Problemi është që në fshat është lejuar për 20 e kusur vite një çorganizim i organizuar. Sepse, unë kam 2 dynym, ti ke 3, Valbona ka 4, Nesimi ka 1, dhe në qofse ne, se cili, merremi me dynymët tanë dhe bëjmë se cili në kokën tonë, ne jemi të katërt të vdekur. Në rrugë, atje, të mbaruar. Nëse ne themi, hajde bëjmë i bashkë, jo të bashkojmë tokën, jo fare, hajde bëjmë i bashkë për të vendosur, qa do mbjellim në këtu? Do mbjellim rush. Okej. Okay. Qa fare? Jo unë të zi këtë kuq ti të bardhë, po qëfar fare? Këtë farë, po. Si do ta kultivojmë? Dhe këtu kostot fillojnë ulen, se nuk do marrim secili ne nga një traktor. Nuk do marrim secili ne më vete
gjithë inputet e tjerë e tjerë, po do bashkojmë bashkë, do themi, okej, okay, do marrim tani hajde ti, x-i, po na e punojnë që këto. Hajde ti tjetëri, na e punojnë, do me thënë, na jep mjetin. Dhe me këtë mjet, do të shfrytëzojmë. Dhe në fund fare, që ndodhë? Në fund fare, ne kemi një prodhim që ka volum. Nuk kemi se cili një torb me nga i rusht ndryshëm që dalin dhe rruga. Po kemi një sasi rushi, cilin e negociojmë dhe e shesim. Dhe kur e shesim, shesim bashk, nuk shesim veç e veç. Ku do vesh? Nuk do, zdo vesh ti fare. Jo, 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 nuk do vesh fare. Më falë se ke gabim, nuk do vesh ti. Ti vete tani, se tani s'pyt njëri për ty. Dhe s'ka pse t'pysi për ty, se ti prodhon vetëm. Në qovë se ti dhe unë, dhe gjithë ne jemi bashk, dhe kemi prodhimin këtu, atë është interesuar me pa tjetër a i që do e trektoj jashtë, do e trektoj në Berata, në Tirana, apo në Kosova, apo në ku tjetë, që, vitem, që do të marri të ne, dhe do të marri me çmimin që japim gjithë bashkë. A, jo dihet, po këtë do të më bë. Dhe tani, qa po bëjmë ne? Se keni dëgjuar, i dëgjoj, ju keni një të mirë në fakt këtu skrapalit që nuk e dëgjoni fare që a thot për dëja, prandaj duhet ja u them unë, se ju se dëgjoni dhe mirë keni. Ju se dëgjoni, me sigurisë dëgjoni asë gjë nga Johanë dhe jeni regullë. Tani unë do t'ju informoj se jam i bindur që kur del sali unë televizor, juve këtheni, juve e këtheni në stacion tjetër, edhe ca e qojnë të Sinan Hoxha, ca e qojnë të Beng Bengu, sa e qojnë dhe sporti, jeni në regull ju. Tani unë duat ju të informoj, se edhe portale s'keni ju këtu, asë do një dini fare për portale, se kanë dalë ca, kanë dalë ca, ca gjëra tjera në Tiranë, po ju e jeni në regull nga kjo anë, prandaj jeni dhe më të qetë. Tani unë po ju them, dalin këta atë PD-s, ata dalin se gjejnë pa bëjnë, këtu s'kanë qa gjejnë, ata dhe këtu s'dalin, po dalin edhe thonë, janë rritur taksat, në fshat. I thash Ridvan Botës në parlament, dil këtu dhe thuaj se ke qenë ministri i financave dhe të paktën Ridvani e njef llogarinë se ka qenë dhe shef llogarie në kooperativ. Dil këtu dhe thuaj cilat taksa janë rritur për fermerët. Nuk tha dot asgjë se s'është rritur asnjë taksë për fermerët, se fermerët s'kan taksa fare njërë, si fillim. S'kan taksa. Kurse ata ku të munden thoni janë rrit taksën, asnjë taksë, as është rritur, as është vënë. Ridvani gjeti dhe tha, jo po, çmimi i naftës nuk është aq i ulët sa që premtuat ju, edhe pse është më i ulët se ç'ishte në kohën tonë. Ky është i vetmi problem. Dakor. Kjo është i diskutibël. Por nga ana tjetër, çfarë kemi bërë ne? Se ne kemi dhënë këtu drejtorinë e bujqësisë që nuk ju informojnë juve. Ne kemi vendosur 20% të çdo kilogrami prodhim të shitur me letra i kthehet atij, i kthehet fermerit. E dini këtë? Pra, pse themi ne merrni nipt? Po doja thot di, luli dje. E njifni lulin ju apo s'ka ardhur akoma? Nuk e. Se ju njifni Saliun, luli, për lulin se keni marrë vesh akoma që është bërë kryetar, kryetar partije. Jo ma për të ardhë, po këtu s'kanë po këtu s'kanë që vinë farë ata se që do vinë. Ata që të vinë këtu. Po e dini ka ardhë, e keni marrë vesh që nuk është më Saliun kryetar i partijës, apo të njifni ju, s'ka tjetër. Po. More që e dini ju si lajme dini, po juve nuk e pranoni. Ju e se më tha njëri, se takova njërin të pazarja të isha binesimin, edhe Ramo i tha, ore dha shiko dha, le të thonë në Tiranë që të duan luli luli, dha ne Saliu njohim, tha, se atë kanë ata, tha. Këto lullrat e këto, tha, le të atregojnë kujtë duan, dha, po këtu në skrapar, dha, është e qartë, dha, se kush është kryetari i PD-s. Ne, se ka dalë këj luli, që bra fjale. Edhe, i thosht e dje, do t'ju japim 100 milion dolar nga buxheti. Jo më, kur si ke i jep, kjo nuk diskutohet, kur si ke i jep, mirë, dakor, do t'i api, por,
do t'ja u japim, tha, pa nipt, pa burokraci, pa pika grumbullimi. Okej. Okay. Pyetja është ashtu. Dhe do t'ja u japim, tha, vetëm mbi bazën asaj që prodhoni. A. Atëre, si do ta masësh ti sa prodhon njëri sa prodhon tjetri? Ata një njësi mace kanë pas për prodhimin. Kush është me PD-n, prodhon. Kush s'është me PD-n, nuk prodhon. Pra, e vetëm mënyrë si i kanë pas ndarë subvencionet, ju e dini mirë, në kohën e tyre ju këtu vetëm subvencionet s'keni parë, apo jo nësim? Në i kafe pa sheqer, po që ja jepni ju atyre kur vinin për ngushëllim, që ata vinin për miting, ju jepni kafe për ngushëllim, se s'kishte njëri në mshesh. Po. Atere, kjo është gjitha një gjë që t'ju themun ju. Por thelbi kush është? Thelbi është që pa niptin ti nuk ekziston. Nga vipamja e prodhimit, momenti kur ti ke niptin dhe ti shet me letra tek pika grumbullimit, në atë moment shteti, qeveria jon të jep mbrapa 20% që kjo është e bërë, po që ta përfitosh ti, e po të në rrugë jo. Te shitet në rrugë, s'kemi që rimbursojmë ne, se ke pa letra dhe. Ti jep ati që vjen me makina, i e merë futet, aty s'ka letër. Aty s'kemi që bëjmë. Ta shpjegoj, për le ta shpjegoj unë. Dhe 20% që shtetit ta jep mbrapsh, e ka vetëm Shqipëria. Nuk e ka askush, sepse është shumë e lartë. Që të marrësh 20% mbrapsh lek, në basi ti e ke shitur prodhimin, është shumë e lartë. Por ne e kemi mbajtur 20% dhe do mbajmë dhe për disa vite për të formalizuar bujqësinë, pra për detyruar ty, ose jo për detyruar, pa për të nxitur ty që ta shesësh me letra. Që ta shesësh me letra, duhet të kesh një marrëdhënie me atë që e blen me letra, që është grumbullusi. Dhe që të kesh grumbullusin të interesuar për të ndërtuar këtu pikën e prodhimit, ti s'duhet jesh vetëm. Po duhet jeni bashk. Dhe ti thoni, hajde këtu, se dakord, po vium, po investoj pikën e grumbullimit tu. Çfarë do mbledh? Njëri do mësieli rusht bardh, tjetëri mësieli rusht kuq, tjetëri mësieli djath, tjetëri mësieli qep, tjetëri ku ti çoj? Ndërkohë që nëse ju thoni, hajde këtu se ne kemi kaq mi ton prodhim të kësaj kulture, mbaroi filmi. Por ju mund të bëni edhe tjetrën tani dhe vim te fondi i garancisë. Se kanë dalë tani edhe i thon fermerëve, ashtu janë budallë shqiptarët, që Edi Rama do t'ju zhysë juve në borxhe me bankat, ju thot merrni kredi. Ndërkohë që shikojini fermerët në Shqipëri që kanë përfituar kredi nga këto agjencitë pagesave, e para nuk janë zhytur në asnjë borxh. E dyta, në gjithë problemin e kredive të këqija që ka Shqipëria, e ka me biznesmenët e mëdhej. Asnjë problem s'kanë kredit në fshat. Zero. Sepse janë kredi të cilat kur i marrit ju dalin mirë. Problemi është që duhet jenë kredi të buta. Dhe këtu tani kemi ndërhyrë ne. Ne kemi ngrit një fond garancie me paratë e shtetit për të garantuar kredit e atyre që shkojnë, që aplikojnë për t'i marrë si fermer. Pra për prodhimin bujqësor, jo për pallate, për turizëm, për prodhimin bujqësor. Kështu që nëse një sipërmarrës shkon të marrë kredi për një fabrikë, ai duhet që të lëri garanci në bankë, të lëri asete, të lëri para etj. Ndërkohë që një fermer sot nuk shkon dot në bankë. Sepse po shkoi në bankë do thotë, "Ok, çfarë do lësh këtu?" Peng. Çfarë do lësh? Kur dhe tokën nuk e ke tëndën. Se ke atë letrën aktin e marrjes në përdorim, pa jo është, e ke sot, nëse shohim e bëjmë se mund të vinë një pronar tjetër. Mos më ndërprit, lutem, ta mbaroj. Ta mbaroj, mos më ndërprit, pse vërtet? Po pse vërtet? Po dhe më the kryeministri, po duhet të më thënë kryeministri më ndërpreve. Pra, miqtë e mi,
Fondi i garancisë do të shërbej si garanci për kredit tuaj. Dhe bashkia do të jetë një ndërmjetës, edhe qeveria, që kush aplikon të ketë sukses. Por që të aplikonin mirë sukseshme, nuk mund të jeni tek pull. S'mund ta marr, nuk duhet që të shikoni vetë, pra blektoria, po marrim blektorin. Duam, tha Nesimi, duhet një baxho. Shumë mirë. Mund të bashkoheni dhe të ndërtoni baxhon duke marrë nga këto kredi që janë me interesa shumë të ulta ose me interesa zero. Pra s'keni, dhe në rast se dështon investimi, është shteti garanti, nuk vjen njeri ju këtu t'ju thot bjerë tokën e bjerë këtë bjerë. Kjo është rruga ku nga buxheti i shtetit do vazhdojmë të rrisim mbështetjen, por paralelisht do t'i japim fermerëve mundësinë që të kenë një linjë tjetër financimi. Dhe bashkitë vetë, dhe bashkia vetë mund thotë, do marë unë një kredi të kësaj natyre, bashkë me, po themi, fermerët e njësisë administrative po tomë, po ja fuskot, me këtë numër fermerësh, dhe do të ndërtojmë ne baxhon. Dhe bashkia do ketë në atë baxho pjesën e vetë, në kuptimin do jetë bashkëpronare me një shumë caktuar, dhe do kompensoj pjesën e kredisë. Kjo është rruga, nuk ka rrugë tjetër. Kjo historia se cilin vete dhe zoti për gjithë nuk funksionon. Duhet, deri dje ishin kooperativat ku njerëzit bashkoheshin me forcë, sot njerëzit do të bashkohen për interes. Nëse ne dy jemi komshi, ti ke dy dynim, unë kam dy dynim, unë bëj patate, ti bën domate, jemi të vdekur të dy, të mbaruar. Dhe të dy bashkë nisemi për të rruga. Edhe të bëjmë që të bëjmë. Por nëse ne të dy bashkohemi dhe themi, do mbjellim, nuk do mbjellim ti vetë, ti tjetër, do mbjellim një gjë. Do mbjellim një gjë, do lidhemi me dikë që tregton, do na thotë që shikon, nuk më mjafton mua kaq. Duhet dhe kaq, do kapim dhe komshiun tjetër dhe themi futu dhe ti këtu. Dhe do prodhojmë një gjë që ka volum. Dhe me atë volum do bëjmë tregtin. Dhe të tjerët matan pastaj do ta çojnë në për tregjet në Tiranë apo në Kosovë apo ku tjetër. Dhe nuk po ju tregoj një gjë që e kam parë jashtë shtetit, po ju tregoj një gjë që e kam parë nëpër Shqipëri. Kështu bëjnë me agrumet në Sarand, kështu bëjnë me mollët në Korç, kështu bëjnë me perimet në Divjak. Të shikoni eksportet si janë rritur, po nuk janë të gjithë fshatarët e Divjakës që eksportojnë. Ata prodhojnë për eksportuesin, marrin paratë e tyre dhe mirupafshim. Është puna e eksportuesit se çfarë bën pastaj më tutje me tregjet. Dhe që të fusin figurën e eksportuesit këtu, na duhet që t'i japim provën, ose t'i japim, t'a tërheqim duke i thënë, po më këtu ne mund të prodhojmë. Mund të prodhojmë këtë lloj djathi. Dhe mund t'a prodhojmë gjithë bashkë. Po ti, do futesh tu, do ndërtosh pikën e grumbullimit, do ndërtosh frigoriferin, do ndërtosh baxhon, ku diun se çfarë, ose në bashkëpunim me bashkë. Bashkitë d'Itali janë aksionere në veprimtarinë prodhuese në bujqësi. Janë krah për krah me fermerët, bëjnë sukses së bashku, po këtë ne nuk mund ta bënim me 400 bashki e komuna. Se s'ka ato njësi, nuk krijonin dot gjë. Sot që kemi një bashki të madh edhe këtu, ne mund ta bëjmë, është gjithë ky territor, është gjithë kjo mrekulli, gjithë kjo pasuri, duhet ta shfrytëzojmë, po duhet ta shfrytëzojmë me inteligjencë. Jo duke thënë shtetit na bjerë këtë, shtetit na bjerë atë, jo, shteti nuk bie dot. Nuk bie dot këtu pasurinë. Pasuria krijohet këtu. Shteti duhet të ketë rolin e vet që të krijohet pasuria këtu. Që të mosket njerëz jetojnë fshat dhe janë të varfër. Se nuk ka, nuk i gjen dot në Europë njerëz që jetojnë fshat dhe janë të varfër. Sepse prodhojnë ushqimin, jo vetëm për vete, por prodhojnë ushqimin për popujt. Por ama janë të organizuar. Duhet të riorganizohemi në funksion të shitjes. Mos jemi të ndarë si zojtë e korbit, edhe pastaj thjesht dhe ata që mund të shesin të rruga, e vetëm mbijetojnë vetë, me ato që fitojnë, vetëm hanë dhe mbaj familje me bukë dhe vazhdojnë prapë punojnë për vitin tjetër apo jo. Por nuk vëm para më njanë, ose shumë pak. Mirën e kam unë, po si të e bëjmë. Nëse tani kush e do fjalën, unë jam në dispozicion. Ja, ta marrë e se... Jo, prit me radhë, e kërkoj i pari e i.
Ti je dy fishi aty nga pikpamja e peshës, po ai e kërkoi fjalën përpara, kështu që kjo s'është me peshë, kjo është me radh. Merrni mikrofonin, me pak mikrofonin afro që dëgjojmë. Ju faleminderit për niste ardhje. Edhe shikoj se na dëgjon gjithë Shqipëria, edhe Saliu tani po na dëgjon. Ta dini, bëj një të falas Saliut. S'kemi se vetë falat nëse. Si a bën fare Saliut? Jo, nuk e vet falas se rob zoti është edhe ai partit vjen e vin, ne jemi popull, punoj fermer. Po bëja një fare Saliut. Falenderojmë juve për niste ardhjen. Sali nuk ka shans të bash të falë nga skrapari. Falenderojmë edhe kryetarin e bashkisë se është munduar me gjithë shpirt për të punuar dhe po punon. Un jam një fermer, se vetin çuni fshati Mollas, ku 70% e qytetit është e fshatit dhe fshati nuk ka një rrugë. Po dridhet 20 kilometra, ku nga qendra e qytetit në fshat është 4 kilometra. Më shumë po rrim pa drita se sa me drita. Po zihemi me zonjat e shtëpisë. Po për drita çfarë problemi ka? Drita fiken, se di. Jo, fiken, po çfarë problemi ka? Në kuptimin ka është problemi vjetra, është problemi. 15 vjet nuk mbesh një shtyll, i ka mbuluar pemë. Më dole në shteg, vazhdo mbarore se do ta vazhdoj un pastaj. Ndërsa drejtori e bujqësisë si fermer është munduar me gjithë shpirt për të ndihmuar, kontribuar në blegtori e këto që kemi. Ndërsa vërtet teti që duhet qendra të mbledhen disa fermere, por nuk ka mundësi, sepse të mbjellësh 1 hektar tokë skrapar do 1 milion e gjysmë. Dhe prodhimi është 700 mijë lekë ose 600 mijë lekë. Atëherë le të mbledhemi 5 të bëguan 5 milion? Jo, nuk shkon ashtu. Jo. Nuk shkon ashtu llogaria. Jo, jo. Po mimo ti jeton, po llogaria s'bëhet ashtu. Unë çu e bëj se aritmetika nuk bëhet në varësi ka vendi ku jeton. Është 1. Nëse s'ka rëndsi, mbaroje. Të tjera s'kemi që duam drita, duam rrugën, qendrat administrative të shtrije, sepse 25 vjet demokraci, fshati jon ka punuar e majta, nuk është rregulluar një qesën publike të popullit, shkoj poshtë lart. Po ta gjin e baktivet e mbajmë me gomar. Dakor, të kuptova, faleminderit. Këto kërkojmë ne. Të falenderoj. Të shtrihen në qendrat administrative, të punojnë për fshatin, të grumbullojnë sepse e merr çelekun atje e sillat. Të kuptova. Të kuptova. Ju faleminderit me gjithë respekt. Tani, më the, lëre mikrofonin. Të kuptova, ulu. Më the ka 50 vjet pa vënë një shtyllë. Dakor. Tani çam ndihmua ti? Mos më di gjë në i magjistar që ja bëj kështu edhe tak të tëra shtyllat të vinë në fshatin tënd. Më lërë të mbaroj, të dëgjoa, mos më ndërprit. Unë nuk tha që së realitet. The ka 50 vjetë dhe s'kam parë një shtyll të re. Janë ato shtyllat që rinë kështu si plakat e vunojt. Ta shi mua, mos më digjë magjistarë që t'ja bëj këshu tani dhe ti t'vinë gjithë shtyllat? Ajo që nuk u bë për 50 vjetë, ti pretë që të bëhet në fshatin tëndë, dhe jo vetëm fshati jo, se t'ishtë vetëm fshati jo, t'i këshë mbaruar pune, po si fshati jytë, ti fletë për vete, në regullë. Unë kam detyrën të flasë për gjithë. Këtë detyrën keni dhënë mua. Ashtë, si që fshati jytë, e di sa shumë fshatra ka? Sa të duesh ti? E di ti, më lëtë mbaroj tani. E di ti që 85%, 85% e shtyllave që ne trashguam nga shoku Sali, se ka qenë shoku Sali e i përprazit bëjë zoti Sali, që ne trashguam nga shoku Sali në vitin 2013 janë në mosh 20-25 vjeqë, 50 vjeç kur thua ti, janë nga koha e elektrifikimit të shokut Enver. Tani, pse? Sepse 20 e kusur vite nuk u bë asnjë plan serioz dhe nuk u ndoq asnjë strategji serioze për problemin e rrjetit shpërndarjes. Përkundrazi u fut një mendësi e re e lirisë. Energjinë kush është budalla e paguan, kush është i mençur e vjedh. Kjo u fut. Mos më ndërprit më tani. Nuk të thash që ju që e paguani në budallëj, unë po them si funksionoi mentaliteti 20 e kusur vite dhe juve që paguanit energjin, e paguanit edhe kurse kishit, dhe e paguanit dhe për ata që e kishin dhe e vidhnin 25 vjet. Ndërkohë që pagunit edhe diçka tjetër ju. Ju, në atë fshat dhe gjithë shqiptarët. Paguanit
edhe nga buxheti i shtetit, që është buxheti i të gjithëve bashkë, 150 milion euro çdo vit për të kompensuar vjedhjen energjisë dhe që dritat të mos fikeshin në tërë Shqipërinë. Sot, nëse ne do kishim qenë kaq të zot që të kishim zgjidhur dhe shtyllat e fshatit tënd, pra dhe të gjithë fshatrave, ta thash, unë do ishim magjistar, unë do isha këtu në Skaparsë, do më kishin marrë të zgjidhja problemet e botës, jo të Shqipërisë. Po ne nuk jemi magjistar, miku im, dhe s'kemi në shkop magjik. Ne kemi filluar të investojmë në rjet. Për shembull, zona e Bregut, që është thënë gjithmonë turizmi, deri vitin e kaluar, kur dizje dritën, dridhej drita si kur i futej tartakuti. Të, gati nuk thyeshin poçat nga dridhja, sepse tensioni ishte mos e pyet. E pasaj iknin e vinin dhe ishin ato shtylla që thua ti dhe atje, ku me demek ne zhvillonim turizmin. Ska më atje probleme, u mbyll ajo histori. Mbyllëm historinë e lidhjes energjetike me Kosovën. Dje e pat në televizor me ministrin e ekonomisë e bashkëpunit ekonomik Gjermanisë firmosën vazhdimin për të mbyllur dhe me Maqedoninë lijen e furnizimit me energji. Kështu që edhe në rjet kemi investuar siç nuk ka investuar askush përpara. Do të vi rradha edhe fshati yt. Tani ti me drejt më thuash, ora shikoj, disi ç'puna. Un kam 50 vjet që pres. Ti thua do të vi rradha. Po kur do të vi rradha mua? Ke të drejti, ke shumë drejt. Po e para llogarit bëj me 3 vjet kur më pyet mua. Mos i bëj me 25 vjet se nuk kam unë përgjegjësi për 25 vjet. Dhe e dyta, nëse kujton ti, dhe kush tjetër kujton, se ka këtu në këtë vend, në i tjetër, që mund të bënde më shumë në 3 vjet, hajde ma prezentoni dhe mua, se iki unë, edhe them, hajde vla bëhe. Dhe i tani, ata që darin e flasin, një ata që i kemi parë ne 25 vjet, unë të paktën, ju i njifni mirë. Në dash me partit vjetra, në dash me partit reja, 25 vjet këtu vërdal kanë qënë, çfarë nuk i kanë thënë këtij populli, në çfarë lloj situatash nuk kanë treguar lloj-lloj prallash, dhe realiteti është ky. Tani, unë mendoj që ne nuk kemi mundësi të bëjmë magjira dhe nuk duhet presim që të bëjmë çuditëra. Ne do të vazhdojmë punojmë shumë fort që hap pas hapi të mbyllim plagët e vjetra, se janë plagët vjetra të gjitha këto, dhe të fillojmë të japim rezultate për gjitha reformat që po bëjmë, që kanë filluar të japin rezultate. Ti më the 25 vjet më the apo jo? 50 vjet shtyllat, 25 vjet më the për rrugën. 25 vjet nuk është bërë rruga jote. S'është bërë 25 vjet. Tani si do ta bëj unë? Si do ta bëj unë rrugën tënde? Mfal, një sekond. Si do ta bëj unë rrugën tënde në 3 vjet, ndërkohë që ti, pavarësisht se je nga ai fshat, je nga Skrapari. Dhe ti e shikon çorovotën. Pra, ka ardhur në çorovot të paktën rruga e zhvillimit, apo jo? Pra, po ndërtohet të paktën në Çorovot. Nuk mund ta fillonim nga fshati yt dhe të vinim drejt Çorovotës. Do të fillojmë nga Çorovota dhe të vim drejt teje. Se dhe Çorovota është jotja dhe nuk është më bashkia e një qyteti tjetër, por është bashkia jote, është qendra e bashkisë tënde. Ti nesër e merr nipin e merr mbesën, e nxjerr në qendër Çorovotës dhe do t'i duket vetja sikur dorën jashtë shtetit në krahasim me çishte. Në krahasim me çishte. Kështu që dhe besoj që si njeri i punës që je, si fermer që je, ti më kupton shumë mirë mua, se ti e di shumë mirë çfarë kultivon ti. Po, ti nuk më ha mendja që sa del keci i fut duart për t'i marrë qumshin, nuk më ha mendja. Ha? Nuk më ha mendja që sa del i thua bjerë këtu prodhimin se të mora frymën. A, ma në regull, fillone ushqen, fillone rrit, pastaj kur t'i viko, kshu është dhe kjo puni dashur. Do, ju e dini më mirë se gjithë, se nuk keni portale, ju nuk merini me analizat e qeveris nga kafenet e Tiranës dhe tregoni pradhan për televizor dhe merini miliona roga për të folë broçkula. Ju këtu përbalini çdo ditë me realitetin dhe çdo ditë për ju është luftë.
Ama ju e dini shumë mirë që kush lufton për prodhim, kush lufton për ta bërë me punë shtëpinë e tij, kush lufton për t'ia dalë me punë, duhet të sakrifikojë dhe të durojë. Se nuk mund të bëhen dot gjërat me një herë. Dhe e fundit që po të them, të të bëj një pyetje tjetër. Pavarësisht se ti thua që më kushton shumë. Pse nuk merr borxh? Ik merr borxh. Ha? Nuk merr borxh ti, sepse, mfal, nuk merr borxh se bën llogarin, thua, mirë po ja marr borxhin. Po si ja lava borxhin, do vit më marr tokën. Mirë po ja marr borxhin, po si ja lava borxhin do marr shtëpinë. Atëre, kjo Shqipëria nuk është një shtëpi kjo? Nuk është një shtëpi kjo? Ha? Është shtëpia jone përbashkët kjo Shqipëria? Ha? Ka edhe kjo Shqipëria llogarinë vet? Ha? Si ta bëjmë ne? Të dalim rrugëve të marrim borxhe siç mori Saliu dhe Jenala që për pak përfunduam gremin? Nuk kemi pasur para ne që ta dini ju në shtator për të paguar rrogat e pensionet e nëndorit dhe dhjetorit kur erdhëm në qeveri. Rrezikonim të mos paguanim dot rroga e pensionet, rrezikonim të na fikeshin gjithë dritat sepse nga 2007 kur u krijua kjo e famshmja OSHE-ja, Çezi, po Çezu bë më vonë. Nga 2007 deri në 2013, 1.1 miliard dollar borxhe. E kuptove? Me teorinë që sa tjetë Lala Gjoni Saliu, do me thënë, hani pini këndoni, kur t'i ki unë, vrisni veten dhe mos vrisni, jo me torpën s'ka torpë fare, vrisni veten dhe bëni qdoni. Kështu që, pa tjetër që keni shumë drejtë, këto që bëjë themë, nuk po të themë që s'ketë drejtë, por, duhet pak menduar, sepse nëse unë do kisha ardhur këtu, dhe nëse do ju thosha, ore, shikoni Beratin, se po ndërtojmë në Berat, do kishtë drejtë thoshe, disi është puna sa të vi nga Berati, rruga e zhvillimit në qëndër Çorovodës, ne këtu kemi marrë fund. Po unë s'po të them Berati, unë po të them Jagosh. Jagosh. Kur të bëhet zgjedhjet e tjera, për kryetar bashkije, do ketë mbaruar punë, gjithë shka aty, mbaruar çdo gjë. Më po ajo do sjelli zhvillim, se s'është vetëm puna se do dalësh ti shëtitje, se kam dëgjuar ca ignorant që thonë, po bën Edi Rama sheshe që dalin njerëz shëtitje se janë pa punë. Megjithse po larg qoftë mos i bësh thonë, po ku do dalin njerëzit të marrin frymë? Nëse si di, s'merret vesh kjo punë. Nuk merret vesh kjo punë. Më thoshin mua kur isha kryetar bashkie, pse do ham pemët ne që ky mbjell pemë? Sot kur kalojnë i shikojnë gjitha do pemë që janë rritur, janë bërë kurora, kanë arruar, bëjnë sigur janë arruar, se ata se kanë arruar, se ka kush e mban mend për mua, se unë s'pres ta mbaj mend ata që dalin televizor për çfarë. Pra gjërat duan kohë. Tirana sot kur vin të huajt, unë qesh, e dëgjua dia të ministrin e ekonomisë gjermane çfarë tha? Ai vjen nga Gjermania, s'kishte nevojë të bënte, e dëgjua çfarë tha? Kishte qenë përpara, po çam tha mua përpara se ti thoshe televizor? Kam qenë në 91-shin, tha, unë tha, nuk e besoj dot që ky është një i qytet. Jam, është e pabesueshme, tha, se çfarë gjelbrimi ka ky qytet dhe sa i pastër është ky qytet. Kam parë punëtorët e pastrimit që punojnë natën që më kanë, jam pa mend. Unë qeshja. I thash, hajde të takoj me këta analistët, gjosh se ke ardhur këtu në vendin më të tmerrshëm. Doko, se u bë, ka akoma probleme, gjërat duan kohën e tyre. Rëndësi ka i gjë. Nëse ju thoni që në këto 3 vjet ne kemi ndënë kotë, është një çështje. Nëse ju thoni që po, më jam bërë këto, po si jam bërë këto, unë jam dakord me ju. Unë nuk po ju them ju këtu, ore shiko gëzoni se ne kemi bërë çudi. Unë po ju them që ajo që ka munguar është që s'ke pas shtet. Okej? Okay? S'ke pas shtet. Ti ishe në të njëjtin fshat, komshiut, ha? Të dy bashkë. A i të shpia tjetër, e merte subvencionin ti se meri. Dhe a i merte subvencionin, i hypte makinës, edhe ikte. Ti e ri atje punoj e tokën. A?
komshiu tjetër merrte naftën, ti se merrje. Ai i ishte naftë makinës, djali i tij merrte dhe vajzën e fshatit dhe iknin në disko në Durrës. Ti thoj, ora ç'a bëhet kshu? Se s'kishte shtet vëlla, sepse njëri ishte kushuriri i X-it, tjetri ishte partia e qeverisë atje që e kishte tmerr zonën tënde. Dhe ja, s'po të hytë të tjerë. Se u zgjatëm shumë. Të jap leje të flasësh, po nuk të ka ardhur radha. S'të ka ardhur radha, po ulu pak. Jo, jebja në qikë se e ka radhën këtë tani. Ulu një se ulu. Unë do jap fjallën me radhë, kështu që ulu atje se e ka radhën e një. Kur të të vi radhë do marrë fjallën. Edhe jo me inatë, se inatët... Kryeministër, me shikon në sytë. Kam kënaqësi, më duket se janë ndër që flas me ty. Pse? Për Zot. Do të më prekësh? Jo, dëgjoj. Unë kam punuar ti e Tiranës, po unë kam punuar në Tiranë 10 vjet. 68-78. Kam qenë shofer me oficerat. Ore, unë kam lindur në Tiranë, po kam lëmin që ti e lindur. Gruan kam nga Tirana. Po kënaqësinë kam, më duket se janë ndër që flas me ty sot. Edhe mund preket interesat e Nesimit, apo të mjet, apo të endet. Unë do t'i flasë dy la afektu, se s'më bjera dhe ato kojë me. Bjeri, fort. Bjeri fort. Për Zotin. E para, kënajësia unë t'a thashë që... Nesimin unë e kam mikë që t'a dini ju. Shqyqyrë që e kemi, edhe mua mikë më ke. Me Nesimin një debat kam bërë njetun. Mua mikë se më... Se kjo nuk e donë dhe Lesein, kur unë thoja du t'bashkojnë me Lesein. E ti, i ku andjene aty, vajtë edhe unë shokutia jam. Kështu je fol, bjeri. Votat e mija të shtatat të shtëpisë, a i ka marrë. Shumë mirë. Që ta dish, pra, ty jep, s'kam në nje. Jep mua... Ja për Zot, ja fatosi po. Ja ke dhën këti. Bem që i kësha ka. Ja ke dhën këti votën. Fatosi po. Ja ke dhën votën këti. Po ty, mbas te... Ja ke dhën votën këti. Po për Zotin. Ma ke dhën dhe mua. Ma ke dhën dhe mua. Jam i besuar. Ma ke dhënë dhe mua. Nuk do votoj fare, po nuk ka gjë. Do ti prit para se dalësh kjo radhë, mos më. Do ti them lafë. Qofse ja ke dhënë votën këtij, ma ke dhënë dhe mua. Po edhe babai 2 muaj. Qofse ja ke dhënë fatos, qofse ja ke dhënë fatosi përpara, shumë mirë ke bërë se kujt do ja jepje. Nuk ka problem, ishte i majtë. Kishe kujt do ja jepje atko. Jo, po tash ke Salius ja jepja dot. Jo për ndjenjë, ai leta dëgjoj. Jo, mos e përmend më këtu se po na vjen në një rufe nga Bazaliu tani për leje tani në vazhdo. Na vretë këtu. Dëgjoj tash. E pare punë do t'i them një lavë këshu që të përgjishëm, jo se jam unë do të mbulojnë problemet e vlazërisha, qoqërisha, apo të kooperativës. Unë jam në avrëgjishë e mërgjim, por rikëtu në orizë, balë për balë e fshatë aty. Do të ngretë përgjishëm. Ma ta nëse kodër, po të teshtë të tani, janë 20 hektar tokë. Atje unë kam 7 lume gjysëm. Edhe shokët e mi, po, ajo gjadja të ka rripe barë, të teshtë të atjelartë, nuk ka lëndo të nga vërgjezha, ma ta në strora, dhe andej tu nuk vjen. Toka eshte e papunuar, dërgo një ekspert të shikojnë atë atendër. Për shkak të rrugës? Për shkak të rrugës, 20 hektar, 452 mund jenë. Jo me mburje me lavet bukura, ti shkojt në vendje. Jo, për tokën s'ke shanë mburës, e atë e ka bërzoti, s'ke përti. Po ka dhe një gjemë, tokën e ka bërzoti, po ata të shketë shatarë e paguajnë atë 1700 lekëshin për tatim, për punuar jo. Një pjesë e kam punuar kështu. Kuptova, e ke për rrugën. Në rregull. Do do të thjet, do u ktheve po te biseda që i bëra ti. Një, ta mbajnë këtë shënim në një shoku që ke ti vetë atë juristët tënd, apo çaren sekretar. E dyta, më 97 në shpishu instituti. Ne njerëz jemi, ne mi shqiptar, nuk kemi serb as izraelit. I ka qenë një institut bujësori, do ta tregoj një unë. Jo, po çaj. Norizaj. Tu, po. Po. Ka lënca se sa hektar tokë ata e din ata. Ne kemi ndarë pjesërisht, i kemi bërë letër edhe kryetarit bashkisë për atë, si shoqëri, që tokën e kemi ndarë, se ku e kam planin këta. E kemi ndarë vetë ju, pa pyetur njëri. Po ku ti themi? Më thoj ti ku ti themi? Ju thatu. E kemi ndarë si vlazëri, se e prish instituti i ku, ku shi ka të pronë e ti, tokë babaj, e kemi ndarë një dy lëmund. Do me thënë, ti thua këshu? Unë them të vërtetë. Ja, një minutë. Jo, që të qarohem, base unë e këmë të ti thua. Atje lartë, janë 20 hektarë. Ato i duam me 7500 njëshin. Janë me 7500 njëshin. Më lërë të ambarojmë atë. Më lërë të ambarojmë, mos më ndërpritë. Ti po më thua, që ta kuptoj unë. Ti thua, atje lartë, janë 20 hektarë. Ato i duam me 7500 njëshin.
këtu poshtë është një tokë pa zot, ato i dua me vllazëri. Këtë po më thua mua? E kuptova. E kuptova. Ashtu janë të vërteta. Ja. E kuptova. Do me thënë lart me 7500, poshtë me vllazëri, edhe shteti këtu ishje. Ishje, ashtu do ti. E ishje ashtu po të vërtetën. E kuptova. Unë kam marrë unë ajo. E kuptova, e kuptova. Kam marrë edhe ti, kam marrë. Unë s'po të gënjenjë. Si puna aty i thot, këtu e dua tokën. Jo. Ti si puna aty i thot, shtëpinë ma legalizo këtu, më jep dhe tokën e këtij teatrit, kurse tokën që kam atje prapë dua vet. Jo, thua ti. Të dyja tokat i kemi. Të dyja i do, po. Ke drejt, ke drejt. Pse mos i paguaj tatimin e kësaj poshtë? Do t'i vini një na një emër në Tirana, në Durrës, në Korçë. Atë poshtë prita marrësh një, pastaj ti paguash tatimin. Nuk ka problem ajo, po prishemi, ne nuk prishemi të dy. Nuk e duam tatimin e asaj që s'ke marr. Jo. Jo. Po se ka marrë njeriz, unë po të se ka marrë njeriz dhe ti thua jemi që jemi u takuam bashkë, ka e merë, ëh? Që më në 97-ën llogaritë e ti në unë e punoj. Prandaj më the që kam ëndër që të shikoj, se dhe po më realizohet ëndra të marr tokën. Jo ta marr, po më takoj ma jep, takoj, jep ja kujt duaç. Po unë kam dëshmi. Jo, më pse ta japi, e mbajnë për vete, e mbajnë bashkia. Po jo, po bëma dhalë, do bashkia në të bashkia. Ne ta kthejmë fermën në Verozhës prap. Të një do bëhet aty, mos më merr. Te Verozhës jo. Ta por, kem kooperativ. Fa... Jo, te Verozhës jo, po a folëm për pika grumbullimi. Po. Ku do ta bëj këy pikën grumbullimit? Le ta bëj ku të doj. Për shembull, mund t'i thot X si për Marsi, ose mund të thot ty e tjetri tjetrit në këtë tokën. Mfal një minutë tani moment. Në këtë tokën që ka pëlqen instituti, është tokë shtetit, hajde bëjmë pikën grumbullimit dhe ta shfrytëzojmë gjithë. Po se mos është me një vend ajo ta. Për shembull, për shembull. Dakor, të marrim unë atë shembull. Një, i mbyllim kështu se do bëjmë çikse se edhe këta që po na shikojnë na piten. Ti tëndem po, jo mos po na shikojnë vetëm këta, po shikojnë gjithë Shqipëria se janë televizor. Është kënaqësi që na shikojnë të Shqipëria. Mirë, kështu që si duash. Në Shqipëri nuk e gënjejmë. Si problemi jon mund të ketë me ndaj rreth tjetër. Ja ta bashkojmë prapë. Vazhdo tjetër. Po dhe si problemi asaj 40 hektarësh mund të ketë në vend tjetër për një tjetër më tjetër. Tjetër, kam një problem personal, kam dash të vi në zyrë, prandaj tash më duke si endri takojmë bashkë. 17 vjetë më kam marrë dy lymë tokë me ipotekë, deputeti jote kam daluar në mes të rrugës, shefin aty, edhe e di mirë gjendjen, më digjo, për ambicje personale, bashkë me kryetën e bashkë, unë nuk kam në njësë, unë thashë që ja kam dhënë gjithmonë votat atë i edhe babaj kur diqë, do në thënë, jo kur di, se kur di që i dha gjej, po pas e të vdiste, e kam marë në tabut, në fugond, e kam shpënur rizën të kutje votimit, kam marë votën e edhi mirej. Dakor, më, qarë do të një, ta kam marë? Unë doa një juris në atë atendet. Ku ka që lidhje ka në si? Një minut, letrat i kam të firmosura me shtetë. Me, të them, shkurt, me komunë, me kërëten e rethit, me këshillën e qarkut beratit, me këshillën e komunë, prej natit personal të tia janë 11.520.000 të vjetra, më ka thënë i ka këtyre dirama dhe ty takojnë 2.400.000, si vjeti ka për këtë punë ti. Këtu më pse më bere, më ka gjuna. Po unë atë, shiko, jo, unë jam gjuna, shiko pse jam gjuna. Po unë e kam të këntime, mos më mirë, shkulli ata të vdekurit, shiko qarë benë, ja kushtë orizë, kjo ato shpita tje për te. Jose, po thot nësimi, shkullini, më mirë tu ja për lekët juve që keni përqivur dhe bjeni në qërenisht. Artë burëri kjo? E para... Nuk po them për të bërë debat. Ashi, më pyet të vazhdo në fletë, do më lësh flasë dhe unë, se në more gjithë kohë në këtyre tjerëve, se për mua rregull s'ka problem. Më falë. Le dorëzohet mikrofoni, se po se dorëzohet ti nuk do ndalosh. E para punës njërë, unë nuk di që fare për këtë punë dhe nuk di që është, më lërët më të mbaroj tani. O, më lërët më... të mbarojon për të jap atë të jap përgjigje tani se të dëgjova. E para më the për diçka që unë nuk kam lidhje se nuk e di fare personalisht, por nëse është një çështje që ka të bëjë me qeverinë, jam i sigurt që kryetari i bashkisë nuk të ka gënjur. Po më ngatrove shumë keq bisedën kur më the për inat personal, se vetëm në inat e skarbalish unë nuk përzihem se nuk ja u zgjidh dot se inatin tuaj, me inatin tuaj nuk hahet njeriu që ka logjik. Kështu që merr me njëri tjetrin, ti i nat këtë. Ky ka i nat
sa mali të morit, po ja dolet me njëri tjetrin, që ngjeni miq, i pas këtë dhënë votat, babai para se të disë ta pas ka lënë dhe amanet. Kështu që ja ku jeni inat me inat, përplasuni, vetëm aman na duheni gjallë të dy se jemi një familje. Të lutem, këtë plagosuni, po mos asgjësoni njëri tjetrin. Urojmë dhe ju faleminderit që muart pjesë tonë në fshatin tonë. E kemi pritur këtë ardhjen tuaj pa durim. Se këtu në këtë fshat s'ka ardhur asnjë një kryeministër. Më ndohu mirë se do këtë ardhje më tjetër. Jo, jo. Mirë, e lëmë sistemin e mparshëm ne. Po le sistemin e mparshëm, ke pasi lirmendën kryeministër, s'ka ardhur. Po ç'a diskuto? Kryeministër nuk ka ardhur. Ashtu. Neve urojmë në radhëpana zemra, se jam një njeri socialist, na 25-a edhe dhe sot 16-ën. Leta të gjojtë, lutëm. Ashtë. Edhe jam një njeri me krahor të hapë. Në 25-ën s'ke qënë socialist. Socialist që kur syruar Shqipëria dhe sot. Në 25-ën i a thoshit ndryshe. Ashtë. Thuaj në 25-ën jam qënë komunist, tani jam socialist. Po, socialist me komunist me aty po vete. Se më mirë se të jesh komunist, të jesh komunist dhe të bësh socialist, është normale. Të jesh komunist dhe të bësh antikomunist si Saliu, ajo është Saliu ta ketë provuar. Ajo është fakëm. Që jo ti je në rregull, ti ke zhvilluar me je zhvilluar bashkë me vendin. Neve je në rregull. Shumë të kënaqur. Që na kryetari bashkisë kemi kryetar bashkie që i lutëm ja Basaliu, se ata kemi nësi më të besluar, i japi i mërë zoti. Por nësë përkërojnë qytetin. Ti dolit marrë shak me atë tani që tha kaminat personal me nësimin. Unë nuk kam asinat me nësimin as me nje. Se punon me ndërgjeje të pastër, konëmi konë... Nani mos i bëj qefin, se njërë jo, me në thuj... Si a bëj qefin. Ore keri probleme mua, nësimin këtu e ke. Jo, jo. Ske, unë e njërë vetë e vlerësoj, s'kam nevojt më flasë njëri mirë, ja di punën, ja di kokën. Edhe populli duhet ta njohë mirë. Thash vetëm për një gjë kam bërë debat me të tjerat jam rregull. E di për njëri punëtor, për njëri që i punës di kokë, është rregull me mua. Po. E ka. Projektet siç i sjell me fotografi realizon realitet. Dakor? Dakor. Jemi rregull. Se ka dhe ndryshe, i ke par se ka kishte Tiranë një kryetar bashkie që tregonte fotografi njerëzve, në realitet s'kishte asgjë. Kështu që ka dhe kështu. Un jam një blegtor. Jam një familje gjithë marrin pjesë në blegtori. Kam aktivizuar fëmijët e mi, nusë dhe djemet, të gjithë në punë, marrë edhe 4-5 punëtorë që punësoj atje. Ashtu. Unë, para se të vjetin pushtet, kam pasur 500 kokë dhe. Si trunk familje. Në ndimat e shtetit, që më kanë dhënë para, i këmë mbërë tani dhe 1500 dhenë, si trunkë. Edhe 1200 kokë i dimirojnë Sarandë, në bashkinë e Finiqit. Taksat janë rritur? Jo, vetëm se kam marrë, kam bëgë në gjepë. S'kam pasu taksë. Ashtë. Jo pra, prandaj po jo, ta të po të them. Se ju thon njerëzve do ju kanë rritur taksat, e kupton apo? Ju kanë rritur taksat fermerëve. Tallen për ditën për diell, ju kanë rritur taksat fermerëve. Po shqyr doli Ridvan Bodja dhe nuk e tha dot ça takse se s'ka taks të rritur. Dhe kryetari ky i riu që ka dalë, ju informova unë se juve njihni vetëm Saliun për kryetar partia, mirë jeni, rregull e keni. Ky thot kudo ku shkon, u rriti taksat fermerëve. Deri gënjeshat, me gënjeshat nuk shkojmë ne, shkojmë në realitet. Jo, më un lëni kam, edhe ju lëni keni, po me që po na shohin ca të tjerë në televizor që i han gënjeshat akoma. I han. Mos i han. I han. Ken kujdes ata që i han. Ashtu. Deshat, pritore. Deshat thoshe. Prit. Unë kam marrë pjesë më shumë në këto
se e thate më përpara. Para një javë kam qenë në Lushin me një seminar dy ditor. Dhe kam parë ca pikë atje të blegtorisë. Vajta dhe me një pikë grumullimi në gore të Lushës. E tha dhe Nesimi dhe juve. Se këta të tjerë nuk e kam parët. Atë pikë në grumullimit atje. Ta di ky popull këtu, gjë e më e mirë nuk ishte. Kur prodhohet grumullimi, grumullohet prodhimi në grumullim. Edhe e dorëzon atje. Merë parat, edhe kështet e ikën, s'ka ma e mirë me. Në ashtu. Ta njithina, ashe këtë fshatë këtu. Burra dhe gra, i përdullon në vapën në qërëvo, tërdi në disë, edhe shesin një kile, dy kile, pjeshka. Të falenderoj shumë se më ndimove të shpjegoj se ty doshta të besojnë më shumë, se për mua kushtë di thonë, kuj kushtë di ku i ka parë këto jashtetit në i tregonë në ja, folu. I pashë, ja, shumë gjë ishte, isha në Lushje, dhe në Fjerë. Në dy rrethe kam qenë. Ashtë. Desha të thoshe ndi qka. Unë i kam marë parat për vetët time. Po kemi persona blektor që nuk i kanë marë. E di, e kam dëgjuar këtë dhe njësa vëndet tjera dhe kush, dëgjoni këtu, po e them kaq, kush ka aplikuar dhe i takojnë, do t'i marri njëm një deri që i ndarë në fundit parat e këtyre subvencionet blektorisë. Shumë gjeni. Tani prit po tani mbyllë se ja, e kupton se kemi edhe një takim, kemi takimin tjetër. Priton se kemi takimin tjetër, një minutë dëgjojmë. Edhe dy llafe. Prit. Edhe dy llafe kam. Falenderoj astit çelën. Le falënderim, për falënderime nuk kam. Ne na ndihmon shumë. Jo, falënderime s'kam. Mirë, lash. Më fal e fundit, jepi edhe të fundit ta marrë merë. Jepi të lutem. Mirë, unë ju falenderoj se kemi takim tjetër. Juve të gjithë këtu doni të flisni. Me shumë mirënjohje, por na presin edhe të tjerë dhe cilën do të na presin se nuk jeni vetëm fshat, ka edhe fshatra të tjera. Hajde, rrofsh.